Pera, është këngëtar dhe autor këngë shenjor. Feron e Shqabani, një orë me nuk këm Pera, është një reper i një orë tashmë në estradën shqiptare. Në fillim të karierës e ti, ai nuk e pati shpërthimin e dorë, teksa publikon të këngë audio me emrin Pro Fero. Fero, komentohet shumë për jetën e ti private. Fero është në lidhje me modelën e njohur Arbenita i Smile. Arbenita u njohë në Instagramin e saj, cila publikon të imazhe joshëse, dhe dërë më tani ka një numër të mamë djekësesh. Po ashtu, Arbenita në publik, një dhe si e dashura reperit Fero, dhe shpesh herë e dysha marrin vëmendje në mediat rozë, me veprimet e tyre, duke ndarë dhe u bashkuar. Tani Fero dhe Arbenita e janë bërë prinder për herë të parë. Arbenita është mjaft aktive në rrjetet sociale, ku zakonisht poston më shumë fotografi rreth jetës së saj profesionale dhe më pak asaj private. Mos harroni të bëni subscribe channelin tim që të cilë gjithë ditë lajme nga showbiz. Është Neymar, ai i cili ka krijuar një trend viral të TikTok, të cilët së fundmi është bashkuar edhe Arbenita i Smile. Për gjatë këti trendi, modelja ka zbuluar se futbolisti i famshëm i ka shkruar në Instagram, duke publikuar edhe mesazhin. Bëhet fjalë për një fytyrë me zemra e moje të dërguar në llogarinë e Arbenitës, e cila nuk i ktheu përgjigje. Ndërsa në anën tjetër, nëpërmjet një live stream në Instagram, Fero shpreh se Arbenita e ka lënë dhe povuan shumë këtë fakt. Madje ai vjen më tej duke thënë se do t'i dedikoj 10 këngë ish partnerës e ti. M'ka lënë Arbenita, e jëm të vujt,